për të vepruar në situata të ngjashme, por të them se para disa ditësh, me sa dim, një trupe policisë e Kosovës është ka ndërhyrë në një depo ku ka pas informacion që ka armatime dhe njerëz, dhe aty kanë gjetë maunët e ngarkuara me ranë, të cilat kanë qëtë përgatitura për veprimet qëfarë janë bo përmëron. Dhe si duket dikush, dhe këte duhet të ahetoj, të ahetoj një institucion, ka dekonspiruar aksionin, dhe mrena natës është tërhjek armatimi dhe forcat të cilat kanë qenë të vendosura në depo. Si duket, kanë për levizin e duhur, si pa kur në marrë nga... Dekonspiruar nga vetë serbët, zoti Aliti, nësë ju kuptoj drejt? Si? Është dekonspiruar aksionin nga vetë serbët? Dhe di nga kush. Unë së kam informë. Por policia Kosovës, me sa dionë, ka qenë në prit në organizim të aksionit. Dhe aksioni kune sërbë nuk mund të dekonspirohet nga sërbë. Normalisht se sërbë mund të ata që mund të ketë informatorë. Nuk di unë ako informatorë. Por po besoj, si pas dyshimeve të mija patën, është që dikush nga Kosova ka dekonspiruar aksionin e policisë ka pas me ndërhyrje në depon për kasë. E qertë. Mirë, mbetet për të hetuar, ndërkohë, zotë Deliu, sa i takon reagimit Shteteve të Bashkuara, ju dha autoriteti plot policisë Kosovës për të zbatuar ligjin. Është inkurajuese diçka e tillë dhe ditën e djeshme pam një organizim shumë pozitiv, ku KFOR-i nuk ndëryri drejt për drejt, por u vendosë, po themi, pas perimetrit. Ishte shembullore ndëryri e djeshme? O, kjo është një gjë e mirë që Amerika mbështet veprimet e policisë Kosovës dhe shtetit Kosovës, pra provat mjaftojnë dhe duken qartë, ndërko që i paraprin deklaratave të zyrtarve të Kosovës që Serbia po të nëton të destabilizoj veriju në Kosovës, ndërko që her pas here janë arrestuar apo sekuestruar shumë armatimet më dha, arrestuar persona që kanë tentuar nga Serbia në përmjet kufirit të fusin armatim dhe municionën në Kosovë, gjë që janë ndaluar me sukses. Por kjo e djeshmja ishte diçka më e madhe nga ato që ne kemi parë gjithmonë dhe shohim që Manastiri shërben si vend dislokimi apo si bazë për të njësur sulmet. Kjo është një gjë shumë e rëndë, por që fakton deklaratën e deputetes britanike të bërë për para dy apo tre muajve, e cila deklaroj që në kishat dhe manastiret serbe, serbet po fusin armatim për destabilizuar situatën. Dhe kjo, sot, gjithë bota është e qartë se që farë pëndodhë atje. Ndërko, kemi presidentin serbi cili nuk e mohon mbështetjen nda i ti grupi në deklaratën e ti, por thot që serbet ngritën krye për të kundër dhunës që kryeministri Kurti ushtron ndaj serbëve në Kosovë.